Futbollistët shqiptarë që po rriten në klubet e huaja nuk e fshehin që e kanë patur ëndër të përfaqësojnë kombëtarën kuqezi. Një surprizë e bukur ka qenë për Cristian Aslanin të Empolit, i cili mes emocionesh pranoi se do të përpiqet të justifikojë besimin që i është dhënë. Unë ekipin kombëtar e shikoja vetëm televizorin me tim këtu, është kënaqësi shumë e madhe për mua. Nuk e menoja, nuk e besoja, po erdhi kjo ftesë, shpresoj të bëj mirë, dua të ndihmoj ekipin. Një këshill për të rinj që aspirojnë të bashkohen kombëtares. Komportok dhe shumë stërvitje. Po ecën mirë në kampionatin austriak, teksa në kombëtaren shqiptare duhet të bëj shumë për të zënë një vend. Giacomo Vrioni nuk i trembet konkurrencës. Konkurrenca është gjithanej në kombëtaren dhe këj klubi është gjithanej dhe është i gjë më të bukur për Shqipërinë nëse gjithë sulmuesit shënojnë tek ekipi kulozin edhe përpara do të jap maksimumin çdo ditë ke klubim edhe kur të jem këtu ke kombëtarja për të marrë ftesë tjetër, kjo është normale. Kombëtarja është në ditën e tretë të përgatitjeve në Barcelonë për ndeshjen miqësore ndaj Spanjës.